Ju përshëndes gjithëve, i nderuar kryetar i Akademisë Shkencave dhe Arteve të Kosovës, akademik Mehmet Kraja, e nderuar nën-kryetar Akademisë, akademike Justina Shiroka Pula, të nderuar anëtarë të Akademisë dhe gjithë ju pjesëmarrës, deputet Kuvendit të Republikës Kosovës, që po shoh se janë sot disa prej tyre këtu, zyrtar të institucioneve, profesor, student, udhëheq të instituteve dhe institucioneve shkencore, cilët na nderojnë me pjesëmarrjen e tyre, qytetar, më lejoni që në emër të Këshillit Organizues të hap konferencën shkencore Gjenocidi dhe masakrat serbe në Kosovë në periudhën 1998-1999. Konferenca është përgatitur nga seksioni i shkencave shoqërore, si pjesë e programit të Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës. Objektivi themelor i kësaj konference është dëshmimi të vërtetës shkencore dhe historike për gjenocidin, masakrat dhe dhunën e Serbisë, me qëllim që këto veprime të mos përsëriten kurrë, që kryesit e këtyre masakrave të përgjigjen para drejtësisë për veprat monstruoze të tyre, si parakusht themelor për paqë, për siguri dhe stabilitet në këtë pjesë të Evropës. Të nderuar pjesëmarrës, pas fjalës kryetarit të Akademisë Shkencave dhe Arteve të Kosovës, akademik Mehmet Krajës, konferenca do të fillojë me një video të përgatitur në bashkëpunim me Radio Televizionin e Kosovës, të titulluar Masakrat serbe në Kosovë në periudhën 1998-1999 në kujtesën e të mbijetuarve, që do të zgjasë rreth 25 minuta. Do të vazhdojmë pastaj me kumtesat, janë gjithsej 21 kumtesa, ndërkaq që pas përfundimit të konferencës në përmbledhjen e botimeve të gjitha punimeve që prezantohen në këtë konferencë, si aneks i veçantë, do të bashkangjiten në 25 rrëfime të mbijetuarve, të cilat i ka përgatitur Këshilli Organizues. Elus kryetarin e Akademisë, zotin Mehmet Kraja, ta merr fjalën. Faleminderit. Ju përshëndes të gjithëve, pjesëmarrës të konferencës, akademik, mysafir dhe të tjerë të pranishëm. Dolan këtë foltore që të përshëndes punimet e kësaj konference dhe të them se mbajtjen e saj e kam mbështetur që nga fillimi, sepse të gjithë kemi ndjeshmëri për këtë histori të dhëmshme të Kosovës. Me lejoni të them tani se edhe në pikpamje terminologjike të rrethanat tona gjërat marrin një kuptim domethënës. Gjenocidi është një kompozitë e përbërë nga fjala greke genos, që domethën familje, fis, racë, dhe fjalës latine cid, ocidere me vra, ndryshe quhet edhe popull vrasje, një kompozitë që nuk tindllon aq mirë shqip, por që domethën në ka vrasje qëllimshme dhe masive e njerëzve me nxitje etnike, racore, fetare, ose edhe politike, si dhe veprime të tjera që çojnë deri zhdukje fizike, po me këtë qëllim. Që me 1948, ndalimi i gjenocidit është kthyer në ligj ndërkombëtar. Ndërkaq as fjala masakër nuk ka kuptim më pak lëndues. Është akti ose shembulli i vrasjes së një numri qenjesh njerëzore, zakonisht të pafuqishme në rrethana të një mizorie, të pa shembull. Fjala ka prejardhjen nga frëngjishtja vetër dhe ka kuptimin e thertores, e përsëris të thertores. Rreth evidencimit të masakrave me prapavi gjenocidale, mund të them se disa gjëra ne i kemi bërë mirë, por jemi vonuar me një institut të pajisur mirë dhe të kompletuar me kuadër profesionist, me ekspert të kriminalistikës, me jurist dhe me ekspert mjekoligjor. Punët tona deri tashme, e them me keqardhje, kanë mbetur në nivel amator.
Ne tani duhet të zbresim nga niveli folklorik i interpretimit të masakrave dhe gjërat i vendosim në rrafshin juridik. Të bëjmë dosjet juridike me dëshmi të qëndrueshme për ndëshkimin e shkaktarëve dhe ushtruesve të gjenocidit dhe për kompenzimin e viktimave. Përveç kësaj kemi bërë edhe gabime të tjera. Partitë politike në Kosovë në disa raste, disa zëshë dhe disa nën-zë, krimet dhe gjenocidit i kanë konsideruar argument politik. Njëra palë për të përfituar mbështetje, pala tjetër për të luftuar kundërshtarin politik. Edhe gjykata e Hagës, kjo e fundit, gjykata speciale, ka marrë atribute politike. Këtu në akademi, deri tash së fundmi, kanë ardhur emisar për të kërkuar që ky institucion të ndërmarrë nismat për suprimimin e gjykatës, pavarësisht se të gjithë e dim se ne nuk kemi qenë, se akademia nuk ka qenë ajo që e ka iniciuar këtë gjykatë dhe akademia nuk ka mandat për nismat e tilla. Akademia është kritikuar edhe për gjëra të tjera, pse nuk ka bërë më shumë në këtë drejtim. Disa OJQ, disa çunave dhe gocave kanë ndërtuar reputacion publik duke kritikuar akademinë. Veç mas fjalorin enciklopedik, në të cilin janë evidencuar dhe janë përshkruar në mënyrë të argumentuar 32 masakrat kryesore të Kosovës që kanë ndodhur gjatë luftës 1998-99. Në projektin e ardhshëm të enciklopedisë shqiptare ndërka gjenocidi serb në Kosovë do të marrë shqyrtim adekuat dhe trajtim shkencor. Ju faleminderit dhe ligjërimet të mbara. Faleminderit kryetar. Tani po vazhdojmë me videon masakrat serbe në Kosovë në periudhën 1998-99 në kujtesën e të mbijetuarve. T'ju informoj se këtë video kemi përgatitur me mbështetje të fuqishme të radio televizionit të Kosovës. Prandaj dëshiroj që t'ju falenderohem drejtorit të radio televizionit Shkumbin Ahmet Gjekaj për një bashkëpunim të fortë institucional, si dhe redaktorëve përgjegjës Gjymret Veliu dhe Rozafe Meta Gashi për përzgjedhjen e materialit në bashkëpunim me anëtarët e Këshillit organizues. Faleminderit. Gjatë decenjeve të fundit në Kosovë, regjimi militarist i Beogradit në kryen e Slobodan Miloševićit ka ushtruar dhomë të vazhdueshme dhe ka bërë krime gjenocidale mbi popullatën civile shqiptare. Vetëm gjatë vitit 1998 e 1999, Serbia në emër të luftës së pashpallur vrau e masakroi në mënyrën më barbare mbi 10.000 shqiptarë, kurse janë burgosur dhe persekutuar mijëra të tjerë. Ne kemi ikë pe granata në shkollë malë. Me popull, me gra, me fëmijë, me krejt, i normalizia në kanë ataku bura, gra, krejt, erë në kanë të bu, tani gra të ka janë, dhe bura në kanë të bu, aqë. Që ta gjithë ka pjevish me gjesë qurti, i ka do, nga hadinë të tjërë ka të kujme konanë, edhe ka të ka tonë të lirë të qëtë. Të kërë ka të dorë të jetë tonë, i ka morë, i ka drejë që me sopë të rejë në jetët këto, me të fosh me sakista, me shetë, me shkamas, që i ka në morën të rejë. Tani, i ka morë me gata monta dhogët, që kemi një në mërëna për shpisë këto, ka të ishtë ka monta dhogët, dërë patu. Tani mas rëmi ka krisë të marë majma, po se këto rejë në dhe të dishë, në që ka të rëmën, janë të gudgotit, i ka placitës, ka larerës, ka barinësës, një gjërgjisës, edhe një gjatë zatë teme kështu pas mytë, Ramadan Hoxha tjirë të malë atje, ato i smutë ato me këtë familjen, ato kështu pas djetë. I kanë rejë në stu, kanë me thanë atjetër këtu, me shaka në modina, pra ka letë zotë, ullë gjatë. Shkrupë të konë, disa bjatërë shkrupë që të me bresë, konë, djerë shërë.
edhe masanime I ka ndronë me shqitoarme, edhe mas I shkue ushtri me risisin shkuna tonë, edhe në kitoni si spërtati tushit, tani natë I njore në në orës, I min kati që kina thaftu, I njore kini qenë tonë deke. Ja 13 gjenozë deke që dhe. Ja shanion që është I varru gjamet I kine, ajo është ake të shpia. Fërdorit, në shku mas madhe këna ka marësu, në ka më me dullirë, ka marë, nga shëdorit e dyur, aty në kam le fort, e ako në shqip në magare, aty në kam brejnë se cilë. Do në hamë të I rakon tonë të ndëqë, kësi kështu që se një në një titër me pose, bërtet që ka që se kështu atër në që një fyrës. E kush u fyrë një shka që ka këshia ka pësu atër që. Në në fyrës në posë. Qa ku me dritë, ku me vëli që një në avatë të më, organizimi të një shishmonë më hamë në që të vati, se cilë e posa një të kontë, ka dyre fava të me garonë, masave I karava njëmit, shkemin të aty ku ka gjabë, një ka një grafon, në karava dhe mu dhe në shkemin, një ka të mus, ka pasë mus në karava, një me gjabë, ata për herën të djekën, një për aty, në ndarë të karë një për të djekën, atëherë, I kam kohë dhe kërë, kam fillu të gjykja atyës. Kërësisht, kur kam dorë, në këtë që të në rrëvajnë, aty e kam në refon që të këpturën që të në kam ljubë, që në kam për 15 minuta e kërë shlushë, në që së Kune në orë dhe të gjithë kleta burë një të refogjatë, ka të një të rëzohë, ka të shaposë, kjo që ka bërë ti në punë dhe familë, me gropë, me letë, me bura. Në kanë ujue, në qitë rrujë, në qitë shpijë. Vetë në kanë qitë për qatë rrujë, më konë, një trakter që ku konë qitu. Qatë rrujë konë një që hini tjenë, me automatë shkonë. Ata kërë në kontraktura të rëndë, suko që të kërë që njën në rëndë, njën të posëm në të dhe traktura të në suko që në mërë në përshpi. Traktura në në mërë në përshpi. Tonë që të rëndë, ana kanë që për shpi, për kësa shpi, ana kanë që për tujë, ata të kunë njën dhe njësa. Kërë më ata rëmnisë, këtu më atë gorë, kënej gorë, në mësis, në metë, në kamorë, në durë vetë që mund këtu. Në më ka qitë këtu. E në orë dhe vetë në kanë qetë, në ka thonë hajtë, se janë që atje, tash ka ju ponë, tash në punë ku përmitë, tonë dhe në mjëtë, tash tash edhe e grëpë që qërë në dikot, në përmishë një tonë. Ma se në mjëtë një vetë dhe vetë. Ma zanimon të rrë. E ndore në shkonë marë, e mundë I kanë mundë të lakërën të shkërë, e në shkonë të shqipë, ku netë në këtë. Gjenozët e me që të, që ku me të, vetë të të Me të kryetënjarë në atë e mamën, në mërame kur heshën forcat policore në këtë lakëtor, kur kemi ardhë të që pas mluë me kamionin që si të për një Kosovë, diku I këshme e dora jashtë, diku I kama nëse rëndike e ranë të gade që po që këshme pas kavë, edhe me të njoftima dokumenta kështë pas të këtymë në këtë, edhe mas 3 dite kanal për një kamion me 2 pistare, ka filloj I grupë tjetër Kosovë, ka rrëzua për 4 metra. Nëse ku ka ndonë të rëgjek masanet, kanal të në bagere 2 kamionë. Një të të më tërnë dhe një të më tërnë ka marrë në dhe me këtë kam të gjithë Kosovë. Po herët në mëngjes ne jemi ngritur dhe I ndishëm që Krismat po vinë më ngatë. E kemi shtruar sofrë për të ngërë në kaptjallë, e kemi njës kaptjallë dhe kemi kryer,
Ne jemi ullur të pimë qaj, ose se me kam mërë të shtëpia të këshirin ato për nërbime rejzet, edhe ka nisë të gjuat. Babi jem duar të këshë kushelin e tata për ikon, ta ojë dalë, u shku të jatinat që ka pa që i ka ta u këthyre, ka u këthy qëtu, e ka në mramës në pjetë për jetë. Ne e kam babën që vratë, dhe jendi e kanë marrë atragipin bunjurët, në atë e ka që koshka në shkotire ata tjerë të bura, a ju më shku ata me tjerë, dhe veç u shku ato e ka njësë në shajt, jenë shku atje me tjerë, kanë kapë, kanë rravur, i shajkos. 54 vjeqë. Po, dhe në rrëve. E kanë marrë, e kanë rravur bakë dhe e kanë shkatuar para shkallëqë. Kanë hy, e kanë marrë migjen e kësa në rëshë kusherin e temë, kanë qita ata këmë shkatu qëtë. E ribat bajë, të të vjeqë. Kanë hy, kanë marrë dhe babaj e kësaj qikës, e kanë përshkatuar dhe kanë hy brenda, e era nuk kanë marrë muë, nuk kanë qikë përshkatim, 3 minutë ma kanë majtë automatik në të, dhe me rahën edhe muë. Ka persona janë në zonë nga policia barbare serbe dhe janë ndjekur me të zënë. Ky është Abdul Sekiu, 50 vjeçar, është Mehmet Bolaj, 47 vjeçar, dhe Adel Bolaj Loli me piti në 19 vjeçar. Çoğunluğundan Beşiktaş'ın yanlış bir hesap. Anlayalım ki siz koşuyken sen masakrat policja hangi katsa söyleyen verişler. Tam şey bu bir istiyorsanız bir saçlar şartlar var. Tam body control. Ne oldu bir tane yok. Bu tam şimdi bu verso para diyeceğiz. Nora kasmayacağız. Ne oldu satılır. Tam bakın ve konuşma sıcağı sevmediğim, kaçına karşı değil, ve önce sıkıp şüphe. Ve o sıkıntı ve nora süperişa osmortalım, tekrar bu süperişa ve cesur sıkıntı. Onye medine 2%, hadi ben sıkıntı yok. Ama şu güzel, bir patina koro, jatkovuz. Sıra, silonu smaşan mevret, poşu büyük. A potem mamy nie kto prezydent do szema, wysoko się do. Morano, okrat, ona i polisa, așa da kto. Mógłbym tak, cele eu răspuns. Scuti și doi cu mine acolo. Nu, așa nu. E polisa, mai bine nici, dar problema este cu una. Cu una cu Come compreendation, eu ne compreendation, so ce se întâmplă să vedem cu foarte atunci am un lucru la un care tu și am eu e de să schema suita postura cu tramvaiul un problem două episoduri în serie cu măsură Čas pe am vrut să poți am șomete. Vedem am zbucă cu ce să precis. Și pentru când în spital acum și zonose la ei. Не знаю,
për ashtat në mëgjesit kanalë në ndasë këto në këtër. Nga kena cifrë diktore, kena stisë të qene e plastikë, si kena dalë për të tane, zona nga këci masiti, ata zërë nga të bullë e kanë vjetëtë. Në bobe janë dalë të ikë me kanë zonë ka për magje, kanë nga qitë kene për ashtatet një krejtë se është kjo vitën. Kanë nga të të krejtë në shumë në shumë për të, kanë nga qëmë nga kontrolu gjatë nga të qka. Kanë bobe një nga përzu, bobe një kapë për dore, shumë të qitë e shkën qatë klasë, shpis, e në nga të matë shkën një të randit nësë. Klikerat e apre. Atëherë kanë barësh, edhe kekës. Që të ka klikerat. Klikerat e gjallë. E apre. Ora e bashkëshortës, ato në banë se kanë, në katër pluma në dorë në gjithë të një. Sharmi dhe nëmë në gjithë të një. Dorë të të fëmijëve dhe shpalla të të një. Dhe kanë një këllë. Marsh la pënqyë gjera të shimore, gjallë i madhë arbre, më lëtë të bëbë dhe thëtë, mi kisë dhe disa klitera. Kam dalë edhe më le klitera, la pënqyë, po gjallë i madhë arbre edhe me modra, vazë e dytë, ka gjurë një klitera. Nuk i ka dici po për zëfotorë. Në mëngjes të hershëm të ditës së 13 prillit, ozat në qyshën edhe kanë pyet nëna të shkullin dhe në qyshës në mostra prova edhe në të në indikonë dhe vimë së bashkë me të. Atërë në të shkoni në shkullë, që dresa mirë doma, joza dhe levitona. Bashkë me në nësarë, jerën teme, me hejri. Në mëngjes të hershëm, është bupritë, me vëmendje më të rrugë në së këthejën, sepse e që ka të dishtë kishë fillu të mirë, isha të nëzimë. Dhe kërë minarëve kanë parë që janë shumë, janë 4 vajza dhe 4 plakë, 4 nëmë, edhe i Zoti shtëpisë të gjithë i kanë zerë nga një, edhe kanë pushkatu dhe nga një plëm të kohë, të gjithë. Dhe janë dalë një nga një i kanë morë edhe i kanë pushkatu, edhe i kanë gjurë në bënonë. Një nga një. Çdo gjë që ka pas vdekur, që e kanë mbledhur, e kanë gjurë, vetëm i humbë gjurëve, që mas me ditë që ku është, dhe ke fillu me nxerr prej metrës kate të bënonin. Familjes tonë i këmë 5.000, këmë masë që se 8 antarë, këmë 5.000, 2 djenë 3 vajzë, këmë 2 djenë dhe një vajzë duke në gjithë kore të shku.
kurse dy vajzat e tjera janë gjetur bashkë me babën dhe me dy prindërit e vet. Në vonë tanë dhe fanatë. Në në konë në rosë në jetës, në kënë gjujtë, Rezultat satu kilo de Santa Famílias, subi comunicado de dia, imitar no mar, que mais acredita no mar, se ficar resultado de dia, o shkencore në shpinë që shtu në smiron që aty. Niko në shkaj në kompa dhe dia, këmë Bio akon 20 vjeçë bora, 17 punë sabria, 11 punë gjarë gjemri. Do të thonë Dora, Sabria dhe Gjemri nuk i kanë dhjetë u pravën. Jo, edhe të në basë të vjerë. Në të premje të vjeçë. Masakrin e 2 muajve ku humb shokun, ku humb kunatin, edhe jam të vranë dikun 15 përgjafi këto. Ka fëmijë që qiko shakore do të fëmijëve të mi, që i ndih një rrinë sot ati, e s'do të shkuar kuar. Kjo familje u shumë e 31 maj, ka ora 10. Pas gjirë mosh, 3 nonës, Selatinin, graf edhe perin fëmijën matrin që ka qesa balutini, është në vërtetësh. Në mesditën e 24 marsit në momentet mas orës 1 mesdit, fillun alarmin për Kosovë era 8. Se ka fillu fushat aerore e ke pozit në natë të si. Se po fillon të shkallje të opererë, se po vjen edhe ajo ma e rota, e kem plijit, po pash kaq, Që vendalim kam bërë drejt ati momentin gjendje shkatë është. Hysemi me bashkëshortën në hanën, me vazën hanë, umën, lëmësimin janin dhe Muhamedit. Idën e familjen e Rena, këto para e se me vita ofër, me 21 tjerë gjimi, një në sinatë në natë. Ishte trave që është rëstuar në familjetare sërë, ku pra përshirë që jenë dhe fëtazë të letarë sërë. Këtë i kanë po marë së shumë kanë parë, të në tekën ka qenë burra, ka qenë një rëmisë e tyre. Pastaj pas i kanë rëmbullu të zërë, ka rëmbullu të rejtë të shumë këto udhën e drejtë. Në masë të drejtë kanë qenë dërë zakoshës e 3 kamiona të policisë, mitarë dhe sërë. Ku mëna asë familjes keme ditë në zonë mëzën e tyre, se kuj ku ti tërgojnë, apo që rëndër me mëzën e mëndjohën të. Nështë të tani pa të regu e shabonin në të kurjen, se pa ka shumë në lëve të pa të nuk një ka shumë bashkë, në këtë të të tri ka nëse e të hodin pas, tri janë ma më kështu ma qenë të një mene, tash, se më këtë qurë, në të shumë në ashtë në fjanë, për të po vetë në shanë, vetë një shanë, një qikë në dhe, në të në këtë këtë që e një një do të të që që ka shtu, shkani të bërgjit, të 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 në dhe, e që ka të në shku shalë, e jam si që sa të dhe të një një uë të po, në të të shumë, se ka postë dhe të trakot, e në shku të një pa jesë kanë postë, po në dimë si shumë një lau, se isha dhe të kanë duhe qite në kisha plejtë vëpër, a e koj këtë nërë, dhe në që kanë dohë, ku më qite në një qitë një djetë, një rrëve një të spatë, e ka postë një të ashmush, e në të shkotë në në një të ashmush, shpasë një të ashmush, në një lojë, shpasë një të jetë të gjashtë.
Niet soms pak structuur cultuur, ja, comportement politique van haar naastvallen. Jongen, je pas zo snel als de die mensen pas zo. Die jongen dan moment dat de tijd staat aan het geschreven. Niet het, dat ik een zo prijs en dat is een naast nog zo. Przytuliczamy do na płot, ja jest Kaže si pa poštovno potrebno masakrat as samo kultura si por sa tenen que ser com que a kultura si por sa na maneira que kultura tush yan com jinha para tush compo tush compo fanjani compo tamam kultura aya pia kultura atomo cara corda kultura si cara mismo se a l'envie de créer un événement et je vois pas que par contre, nous, moi, c'est bon, job, pour finalement, une année d'hier. Et d'être un job. Pour mon job, les miss, les gars, qui secteur. Nu beșoară trăuba și așa. Deci de acolo pe capar, de la ea nu menție la noi. Sigurisht se pas në këtij materiali është pak një gjendje e rënduar që të vazhdojmë me punimet, mirë po ky ka qenë realiteti dhe nuk është vetëm ky, sepse ka raste që kanë qenë edhe matrana, por ka qenë e pamundur që të përfshijmë gjitha këtu. Tani po kalojmë në prezantimin e kumtesave. E kisha lutë akademik Jusuf Bajraktarin që ta merr fjalën. Faleminderit kryetar. Të nderuar kolegë, studios dhe mysafirë të kësaj konferencë shkencore, ju falenderoj për pjesëmarrjen në këtë ngjarje. Siç e dini, të pagjeturit janë ndër pikat më të dhimbshme në Kosovën e periudhës së pas luftës. Në veçanti, këto ditë kur gjithandej Kosovës po përkujtohen marteret e këtij gjenocidi të mërshëm, siç u pa edhe nga pamjet e dëshmitarëve, të cilët kanë pa me sytë e tyre masakrat dhe një gjenocid të paparë, ndoshta për vetëm në Bosnjë e Hercegovinë. Dhe me këtë rast, mua më lejoni që para jush të sjell një pjesë të historisë të marrëdhënieve të një periudhë rreth gjysmë shekullore mes popullit shqiptar dhe atij serb, të cilëve historia ju dedikoi jetën e përbashkët qindësore. Ndryshe nga një kohë dhe nga një kod jetikës njerëzore që sugjeron ndihmën dhe përkrahjen ndërsjellë për fëmijët, ne si popull patëm fatin e keq të përballemi me rrebeshë sulmesh e pushtimesh nga fëmijët tanë verior. Përkundër faktit që ne në momentet vendimtare u dham atyre ndihmën dhe liderët si Karagjorgji, i cili udhëhoqi me sukses kërngritjen për fitimin e autonomisë së Serbisë 1884, ndërsa në rastin kur ne
Na duhet ndihma e tyre për të fituar autonominë e shumë kërkuar kundër prandërisë osmane, hasëm në sulme djallëzore për pushtimin e hapësirës tonë kombëtare. Pikrisht në pranverën e vitit 1912, pas 10 kryengritjeve të fillim shekullit 20, në vilajetin e Kosovës plasi kryengritja e përgjithshme që ushtrinë e mbar hapësirën tonë kombëtare për të fituar të drejtën e shtetit pavarur shqiptar. Serbia jo vetëm që u mohoi për krajen për pavarësi shqiptarëve si fëqin, por edhe krijoi aleancën ballkanike për coptimin dhe ndarjen e trojave shqiptare me aleatat e saj, Malin e Zi, Bullgarinë dhe Greqinë. Mbreti i Serbisë, Petri, me 18 tetor 1912, publikoi manifestin drejtuar popullit serb, i cili me demagogji proklamoi luftën e shenjtë. Ushtria ime, thoshte ai, do të takoj edhe të krishterë dhe shqiptar musliman. Ne të gjithë atyre u sjellim lirinë, vllazërinë dhe barazinë. Parem ky i mirënjohur nga revolucioni borgjez francez. Në fund të këtyre premtimeve boshe, autori i Golgotës shqiptare, Leo Friendly, ngre zërin e protestës kundër synimeve grabitqare serbe. Ai konstaton me dëshpërim se, citoj, një popull trim, e me karakter po kryqëzohet para gjithë botës dhe Evropa e krishterë, e qytetëruar, po hesht dhe po bën shehir për këtë masakër. 10 mijëra njerëz të pambrojtur masakrohen, gratë dhunohen, pjesë të fëmijët mbyten, qindra fshatra digjen, priftërinjt masakrohen dhe Evropa prap hesht. Leon Friendly, duke përshkruar ngjarjet nga mesi i tetorit 1912 e deri me mars të vitit 1913, pohon se shfarosjet kolektive të popullit shqiptar ishin holokausti i parë evropian para atij hebraik, që është planifikuar dhe është zbatuar nga Serbia kundër popullit shqiptar. Sipas dokumentacionit që ai kishte në dispozicion, konkludon se në këtë periudhë së paku 500.000 shqiptar janë vrarë e masakruar nga serbët. Këtë fushat të luftës pushtuese të soldateske serbe ndaj shqiptarëve do ta gjykoj edhe një pjesë e intelektualëve dhe misionarëve evropian, siç ishin historiania dhe antropologja e shquar angleze Edith Durham, korrespondenti i gazetës Kievskaja Misl Lev Davidovich Trotski, personalitetet e socialdemokracisë serbe si Dimitri Tucovici, Kosta Novakovici, Dušan Popovici e të tjerë. Të gjitha dhënat e publikuara nga dokumentet e arkiveve të ndryshme pohojnë faktin se masakrat dhe gjenocidi ushtruar i serbëve ndaj shqiptarëve kishte për qëllim kolonizimin e Kosovës me serb e malazez dhe shpërnguljen e shqiptarëve autokton për në Turqi e Shqipëri. Në një dokument të Ministrisë Punëve të Jashtme të Turqisë të datës 26 maj 1914, veç tjere shkruan se, citoj, muslimanët shqiptarë që dëshirojnë të shpërngulin në Turqi duhet vendosen në Alep, Konya dhe Ankara, ndërsa ata që hezitojnë të shpërngulin duhet të inkurajohen dhe të tërhiqen për të vendosur në vendet më të përshtatshme në zonën e Edrenës dhe rreth saj.
Përfundimi i citatit. Kjo gjendje miruese e shqiptarëve të shpërngulur me dhunë është objekt observimi dhe trajtimi analitik dhe shkencor i shumë intelektualëve vendore të huajt të kohës nga luftrat ballkanike e deri në vitin 1944, kur Kosovës pas çlimit nga fashizmi ju imponuan një formë tjetër e pushtimit të dhunshëm nëpërmjet administrimit ushtarak, i cili shkeli të drejtën e vetëvendosjes të deklaruar në konferencën e Bunjat në janar 1944 e të pranuar botërisht nga faktorët e aleancës antifashiste si kushtin themelor të pjesëmarrjes në luftë kundër fashizmit. Kjo ndodhi edhe përkundër faktit se brigadat e ushtrisë nacionale shqiptare të udhëhequra nga shtabi i përgjithshëm i Kosovës ndihmuan në ndjekjen e forcave nazifashiste jo vetëm në Kosovë, por edhe në Maqedoni, Sanxhak, në Serbi, në viset e Bosnjës e deri në Srem dhe në Istria. Në anën tjetër, në pretekstin e një të ashtu quajtur revolte të Drenicës në shkurt të 1945, do të filloj gjahu mbi shqiptarët të periudhës së pas luftës së dytë botërore. Edhe pse me rrethona të reja shoqërore politike, për fat keq, zendja e popullsisë shqiptare po vazhdonte të ishte e nderë dhe pasigurt. Në këtë kohë mjaft delikate, Kosova ishte mohuar e drejta për vetëvendosje. Kjo ndodhi me aneksimin e Kosovës të rrafsh të Dugaxhinit me korrik të vitit 1945 në rrethona të një rrethimi të hekur të ushtarak të kuvendit të Prizrenit. Kështu pra, kundër pjesëmarrës në luftën antifashiste nacional çlirimtare, Kosovës për shqiptarët nisi një etapë e errët e pa perspektivë. Ajo shndrua në një kazermë të madhe policore. Filluan sërish masakrat masive mbi popullatën e pafajshme, likuidoshin patriotët dhe figurat e njohura me arsyetim fiktiv të quajtur anëmisë të sistemit socialist. Në këtë periudhë kohore, nga prilli e deri në shtator të vitit 1945, Kosova përjetoi disa fatkeqësi të reja, të cilat paralajmëruan robrinë e pushtetit të ri jugosllav. Me këtë rast duhet veçuar tragjedinë e Tivarit, që njëna prej tragjedive më të mëdha pas luftës së dytë botërore, ku rreth 1700 deri në 3500 shqiptarë të mobilizuar u ekzekutuan pamshirëshëm brenda një dite të vetme. Pastaj vazhduan ekspeditat ndeshkuese të forcave ushtarako-policore kundër forcave të rezistencës shqiptare me emrin Komiteti Nacional Demokratik i Kosovës, periudhën 1945-1947. Ndeshkimi dhe burgosja të gjithë shqiptarëve që nuk pranonin ripushtimin e Kosovës, të etiketuar si përkras të Biros Informative, periudhën 1948-1951. Procesi i Prizrenit me inskenime politike ndaj figurave shqiptare, periudhën korrik gusht 56, ku hapen mbi 22.038 dosje për personat dyshuar. Aksioni famkeq i mbledhjes së dhunshme të armëve në dimrin e ashpër të vitit 1955-56, ku mbi 30.000 shqiptarë u rrahen dhe u kestratuan në mënyrë barbare. Ndërsa, me tepër se 100 personat u mbytën me torturat më makabre. Deklarimi i dhunshëm për procesin e shkëmbëtarizimit dhe shpërngulën për në Turqi, që zgjati prej 1953 e deri 1966.
Që të gjithë këta faktorë të ndjekjes dhe të përsekutimit masiv të shqiptare kishin një qendër të organizimit dhe të përsekutimit nga organet e sigurimit shtetëror, UDB-ja, si quhetër, për të realizuar synimin e pushtetit serbomadh ndaj shqiptarëve në Kosovë. Të gjitha këto veprime ishin masa të mirë studiuara nga ekspertë të aparatit të dhunshëm shtetëror që rrezikun jetën normale të shqiptarëve në Kosovë dhe në këtë mënyrë mund të përfundojmë se vetëm në periudhën kohore 1966-1981 shqiptarët përjetuan një zhvillim më të dinjitetshëm të jetës në Jugosllavi. Pra, vetëm për një periudhë 3-14 vjeçare. Ndërsa periudha e viteve 1981-1999, ku kulmoi 98-99, është periudha ku shteti Jugosllav tregoi haptas qëllimet pushtuese dhe kolonizuese ndaj shqiptarëve dhe ndaj Kosovës. Kjo, ma në fund, domethënë është kulmi i gjitha masakrave, gjenocidit që kishte ushtruar Serbia mbi Kosovën për rreth 100 vjet. Faleminderit. Faleminderit shumë akademik Bajraktari për faktet cilat i prezentuat këtu dhe për kalvarën e masakrave serbe ndaj shqiptarëve për një periudhë kohore rreth 55 vjet historisë. Tani për dhunën si mjet për arritjen e qëllimeve politike, e ftojmë një kumtes akademik Isa Mustafa. Faleminderit. Vlerësohet si rast i veçantë pas luftës së dytë botërore që një shtet siç ishte Serbia me manipulime për qëllime politike me etnin, kulturën dhe faktorin historik nën maskën e çështjeve të brendshme të organizoj dhe të ekzekutoj dëbimin e më shumë se gjysmës së popullsisë shqiptare nga Kosova, ndërkaq që 1/4 të zhvendosjes shtëpive të tyre. Serbia me politika dhe veprime të dhunshme shtetërore e suspendoi autonominë e Kosovës në fund viteve 80 dhe insistoi apartheidin në Kosovë. Atakoi kohezionin politik shqiptarëve në mënyrë që ata të dorëzoheshin dhe të friksoheshin, zhvilloi serbizimin e Kosovës përmes instalimit si bartësit pushtetit pakicës serbe në Kosovë, e cila nuk përbënd as 10% të popullatës, dhe largojnë nga puna rreth 150.000 shqiptarë. E shkatroi strukturën shoqërore përmes mbylljes së shkollave shqipe dhe sulmeve ndaj inteligjencës shqiptare. Fshiu gjurmët e të arriturave kulturore, duke ndruar emrat rrugëve, të shkollave, të shesheve, mbi shkrimet. Atakoi fuqinë shpirtërore të klerit musliman dhe katolik, i cili ishte vënë mbrojtje të drejtave kombëtare dhe njerëzore, aplikoi metodat më të ulta të poshtrimit moral, sidomos ndaj grave shqiptarëve, shkatroi dhe degradoi kushtet e jetesës shqiptarëve për të shuar mundësitë për jetë kulturore dhe kombëtare të tyre. Një numër i trive dhe trejave u detyruan të emigrojnë jashtë, me që rast u ndërpren trendet e zhvillimit biologjik, ndërkaq që zhvillimi i Kosovës në këtë periudhë, 90-99, i shprehur në brutoproduktin e brendshëm për kokë banore shënoi rrënjën për 2/3. Do thotë për rreth 65%, u plaçkeq buxheti, kursimet individuale dhe kursimet pensionale dhe invalidore. Dëbimi me forcë, ekzekutimet masive, masakrat e përcjellura me çhuanizim të viktimave, torturat, dhunimet seksuale, pastrimi i identitetit, ishin vetëm disa nga veprimet e forcave serbe që lanë pas vetës shumë viktima njerëzore,
shtëpi e fshatra të shkatruara ndërmjet viteve 98 dhe 99. Gjatë luftës në Kosovë u vranë brutalisht mbi 13.000 njerëz, duke përfshirë 1.230 fëmijë. Listën e personave të zhdukur me dhunë ishin evidentuar 6.057 raste, prej cilave edhe sot e kësaj dite kanë mbetur pa u zbuluar edhe 1.617. Dhënat nga mbi 3.350 intervistat zhvilluara në vitin 1999 për studimin e vrasjeve politike në Kosovë, të mbështetur nga qeveria amerikane që u përpiluan nga shoqata amerikane e avokatëve, Iniciativa për ligjin e Evropës Qendrore dhe Lindore dhe shoqata amerikane për avancimin e shkencës dhe Human Rights Watch, pasqyrojnë shumë nga format e dhunës që kreu Serbia. Dokumentohen 27 flukse refugjatësh në tytat e armëve nga Kosova nga 24 marsi i vitit 99 deri më 11 maj të vitit 99. Gjatë fushatës së pastrimit etnik në operacionin Patkoj, ushtria dhe policia serbe sulmuan civilët nga 3 anët, ndërsa refugjatët i detyruan të iknin përmes skajt hapur jugpërëndimor të Patkojt në Maqedoni dhe Shqipëri. Me këtë rast, rreth 1 milion banor u dëbuan nga Kosova, ndërkaq që rreth gjysmë milioni njerëz ishin zhvendosur jashtë shtëpive të tyre. Dëshmitë dhe dokumentimet për masakrat serbe dhe ekzekutimet masive janë tepër të rënda. Nga masakra familjes Jashare, cila deri në frymën e fundit ja ktheu pushkën policisë dhe ushtrisë serbe, masakra e Reçakut, e cila alarmoi botën për krimet kundër njerëzimit, masakra e Mejës me rreth 700 vrarë, masakra në burgun e Dubravës, ajo e Krushës Madhe, e Likoshanit, e Qerezit, Qyshkut, Izbicës, Rezallës, Slovisë, pastaj Grashticës, Makovcit, Koliqit, komunës Prishtinës, kjo po dujeve që u pa edhe këtu. Forcat serbe zhvarrësën nga varret masive trupat e djegur të shkatruar në përpjekje për të eliminuar provat dhe për të minimizuar dëshmitë për mizoritë e tyre. Në raportin e Human Rights Watch të vitit 2000 me titull Përdhunimi si një armë së pastrimit etnik, tërheqin vëmendjen format e dhunës seksuale dhe përdhunimet e rreth 20.000 grave në Kosovë në vitin 1999 si armë e luftës dhe instrumente të spastrimit etnik sistematik. Në aksionet serbe u përdorën shqiptarët si mburojë njerëzore për të shoqëruar autokolona dhe objektet ushtarake në kundërshtim me Konventin e Gjenevës. Shkeljet e neutralitetit mjekësor nga forcat serbe përfshinin vrasjet, torturat, burgosjet dhe zhdukjet e mjekëve kosovar. Ndaj shqiptarëve u aplikua pastrimi i identitetit, duke i zhvesur sistematikisht nga dokumentet personale dhe ato pronësore, dhe kjo dëshmon më së miri se Serbia me këto veprime synoi ta bëjë të pamundur kthimin e tyre në Kosovë. Nga hulumtimet e kryera del se shkalla e vdekshmërisë e matur nga muji shkurt 1998 deri në qershor të vitit 1999 kishte arritur kulmin në prill të vitit 1999 me 3.25 në 1.000 banor, në krahasim me 0.72 sa ishte para lufte, që përkon me intensifikimin e fushatës serbe për spastrimin etnik. Hetimet e këtyre krimeve në kohën kur janë kryer, janë penguar nga autoritetet jugoslave dhe serbe, por janë sër organizatash të pavarura të drejtave të njerëzit, studios të organizatave ndërkombëtare dhe të qeverive nga vende demokratike që kanë hetuar dhe raportuar për to. Sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Kofi Annan në sesionin e 55 të Komisionit për Drejtat e Njerëzit në Gjenevë, më 7 prill të vitit 99, kishte deklaruar se në historinë e njerëzimit, midis gjitha formave flagrante të dhunës, gjenocidi nuk barazohet me asnjë. Shenjat e cilit duken se janë duke u vërejtur edhe në Kosovë. Departamenti i Shtetit në dokumentin Fshirja e historisë, spastrimi etnik në Kosovë, i vitit 99, thekson se vdekja përfaqëson vetëm një aspekt veprimeve serbe në Kosovë. Thuhet se me 10 qershor të vitit 99, forcat e NATO-s hynë në Kosovë dhe bota për herë të parë pa prova dërmuese të mizorive që forcat serbe kishin kryer,
vlerësonte se duke shkatëruar sistematikisht shkollat, objektet e kultit dhe spitalet, forcat serbe u përpoqën të shkatërrojnë identitetin social dhe strukturën shoqërore të shqiptarëve të Kosovës. Në rastin e dhunës politike, mund të flitet për determinizëm shumë kauzal, sepse e nxitet nga ndërthurja shumë faktorë, siç janë përcaktuesit strukturor ose shoqëror si përcaktues politik dhe ekonomik, pastaj ata kulturor të lidhur me normat kulturore brenda kulturës ose nën kulturës dominuese në një vend, dhe ata individual që ka të bëjnë me faktorin sociopsikologjik. Edhe pse shkaku kryesor i dhunës politike është vërtetuar se sa po të ndodh konflikti, të vërtet është politik, është vërtetuar se sa po të ndodh konflikti, identiteti etnik, kultura dhe historia luajnë një rol kryesor për të manipuluar dhe nxitur mbështetjen për kauzën shtetërore, ku liderët kultivojnë urrëtitjen për të mobilizuar pasuesit e tyre për konflikte dhe luftë. Dhuna politike mori sinonime si masakra, shkatërrime, spastrime etnike, gjenocid, madje edhe holokaust. Sidoqoftë, emëruesi përbashkët i tyre është shkatërrimi biologjik dhe kulturor i një populli. Prandaj si të tilla masakrat përshkruhen si politicide të projektuara që përmes pastrimit etnik të popullsisë të ruhet ekuilibri i pushtetit, dhe si gjenocidiale me qëllim të zhdukjes së një grupi të caktuar etnik. Rrjedhimisht, njëra nga strategjitë synon në nështrimin e një populli, kurse tjetra çrrënjosjen e tij. Kjo vërtetua qartë edhe në Kosovë, Serbia synoi në nështrimin e shqiptarëve, por kur nuk e arriti, ajo provoi çrrënjosjen e tyre nga Kosova. Aktet e masakrave argumentohen se nuk janë një shprehje pushtetit nga një regjim i fortë, por një shenjë dobësisë së tij. Luftën e fundit në Kosovë, sikurse edhe në Bosnë dhe në vende tjera, u përcollën me humanizim të viktimave. Gjymtimi i trupit dhe gjymtyrëve kryhet për të mbjellë frikë të tjerët, si mision simbolik i kësaj dhune. Në veprën e tij me titull shumë domethënës, mos e lini asnjë të tregoj histori, që i kushtohet gjenocidit në Ruanda. Autori Forges thekson se ky gjenocid erdhi nga zgjedhja qëllimshme e një elite për të nxitur urrëtie dhe frikë për të mbajtur veten pushtet. Ekzekutuesit e kësaj dhune, atje, por edhe tek ne, dhe lloji i këtyre liderëve, cilët sipas Freudit i cilësonte si fanatik të rrezikshëm të lidhur me këdo përpos vetvetes, dhe ndjekës që ishin të lidhur me këta liderë sepse përfaqësonin në një formë vetveten ideale. Propaganda serbe ishte mbushur me shembuj se si mashtrimi ose gënjeshtra e hapur në mesazhe për qëllimin shtetëror serb mund të ketë efekte mbi besueshmërinë e cila vazhdonte akoma në disa qarqe ndaj Serbisë. Logjika e tillë haset edhe në veprën e Hitlerit Mein Kampf, lufta ime, ku propaganda cilësohet si mjet, ku forma e saj do t'i përshtatet qëllimit cilit i shërben. Sidoqoftë, gjermanët e pranuan se kishte ndodhur një e kaluara të mërshme me fajin e tyre dhe shprehin nga dëshmërita për personin këtë të vërtet. Këtë nuk e bëri Serbia. As sot dhe kësaj ditë. Ajo nuk i pranon krimet që ka bërë në Kosovë dhe nuk është dënuar për këto krime. Ka tendenca që për pasojat e luftës në Kosovë të barazohen masakrat e regjimit serb dhe jugoslav me tër mekanizmin luftarak dhe policor, shtetëror në njërin anë, me një organizim vullnetar të UÇK-s për të mbrojtur shtëpit, pronën, jetën dhe atë dheun e tyre, që është jashtë çdo logjike dhe jashtë çdo force të argumentimit. Duhet kemi parasysh se si forcë ushtarake, forcat serbe përbëheshin nga armata jugoslave, forcat policore serbe, Ministria e Punëve të Brendshme e Republikës Serbisë, njësitë paramilitare serbe, si dhe civilët e armatosur. Nga pala kosovare kundërvij ushtria qërimtare e Kosovës, e cila organizuar mbi baza vullnetare në zona të ndryshme, duke përfshirë edhe pjesëtarët e forcave të armatosura të Kosovës, të organizuar nga qeveria në ekzil, cilët luftuan në amblemën e UÇK-s,
por në fakt as njëra dhe as tjetra nuk ishin ushtri të rregullta. Elita intelektuale sërbe, si bartësit në nacionalizmit, ishte në shërbim për dhe projektuese politikave shtetërore sërbe kundër shqiptarëve. Tani mos ty në histori, me qenë se kishim një historian të shquar këtu, por të them se presidenti i Republikës Kosovës, Ibrahim Rugova, me politikën e tij ndikoi që të evitohen pasojat e ndezjes luftës në fillim të viteve të 90-ta, prandaj edhe shumë viktimave të mundshme. Atëherë kur lufta sapo kishte filluar në Kroaci dhe në Bosnjë dhe Hercegovinë, në kohën kur Kosova ishte krejtësisht e papërgatitur dhe pa përkrahje ndërkombëtare. Në atë kohë vlerësimet e profesionistëve që në vitet e 90-ta punonin në fushën e mbrojtjes për qeverinë mërgim, ishin se atëherë do të shpërthente lufta në periudhën e muajve të parë në Kosovë, do të kishte mbi 300.000 viktima. Të nderuar pjesëmarrës. Rasti i Kosovës tregoi rëndësinë e ndërhyrjes ndërkombëtare për të shmangur katastrofën e madhe njerëzore dhe shënoi një kthesë në fillimin e rendit të ri botror, në cilin vlerat humanitare do të kenë përparësi ndaj sovranitetit shtetëror. Por edhe përkundër krimeve të kryera, shteti serb dhe institucionet serbe edhe pas më shumë se 2 dekada nga përfundimi i luftës nuk kanë shprehur ndjenja faje, nuk i kanë pranuar krimet e tyre. Kjo sjellje e shtetit serb e bën fragjile paqen në Ballkan dhe në këtë pjesë të Evropës, sepse flet se ky shtet nuk ka hequr dorë dhe nuk është distancuar nga politikat e dhunës dhe politikat e krimit. Faleminderit. Pra, Serbia gjithmonë në mungesë të argumenteve, por me synime për të pushtuar territoret e huaja, ka përdorur dhunën si mjet për arritjen e qëllimeve politike, dhe këto argumente na i solli në mënyrë të përmbledhur akademik Isa Mustafa. Faleminderit profesor. Tani, milioni të them që një nga personalitetet më të shquara të ndërkombëtare që mblodhi argumente për gjatë gjithë kohës për ta faktuar gjenocidin serb në Kosovë, është zoti Josef Martinsen. Zotin Josef e kemi sot këtu, dhe ai do të kumtoj kumtesën me titull Gjenocidi në Kosovë bazuar në dokumentacionin tim, titullohet tema, pra në dokumentacionin e tij. Fjala është për ju, zoti Martinsen. Hello, everyone. Nice to see many people coming to listen to my presentation. It's very good to be here. I would like to thank, first of all, those who organized for me to come here. It was Salih Salihu, representing Kosovo Swedish Institute, and of course, Kosovo Academy. I'm basing my speech on my documentation.
from 1998 to 99. During 18 months, 10,600 children, women, and men were killed randomly and put in 400 mass graves. So that's the base for my documentation or my speech. History was my favorite subject in school. Back in the 1940s. So I'm an old man. So there was no internet at that time. Today, I could easily find internet information about Kosovë Academy, first established in 1975. Over the years in Kosovo and Serbia, I have read some Albanian and Balkan history. I came across the word besa in Albanian as something sacred and represented an Albanian virtue. For us Norwegians, we have something similar. A word is a word. If you do a contract with someone, the contract should hold. During my lecture now, I may have a digression or two. You know, digression is an act of deviating from the main subject matter in speaking. So here you have my first digression. The Balkans, the Albanians in the Balkans, unlike many people in Europe, are said to have taken care of the Jews on the run from German Nazi persecution during Second World War from 1938 to 45. In Scandinavia, only the Danish and the Swedish people took care of the Jews on the run. I'm sorry I have to use water much because I am very dry mouth. I don't know why, but it's dry. The Scandinavian, the Danish and the Swedish people took care of the Jews on the run. The Norwegian, my people, they did the opposite. The local Norwegian police gathered Jews in secret planned actions. Early in the morning, all Jews were gathered and put on a boat to Auschwitz concentration camp. On 25th and 26th November 1942, more than 750 were sent, and only 26 came back alive after the war. This story is a heavy historical burden for Norway. Now over to the subject I have started on. I call it the intervention that turned the tide in Kosovo. If NATO
had not intervened in March 1999 and subjected former Yugoslavia to an extensive air bombing over 78 days, I think most of Kosovo Albanian population would probably have been refugees all over Europe and in the rest of the world. And Kosovo would have remained as part of Serbia in the rest of Yugoslavia. There is a definition. In 1948, UN approved the definition to cover the term genocide. The United Nations Genocide Convention defines genocide as any of the following acts committed with intent to destroy, in whole or in part, a national, ethnical, racial, or religious group as such. So Lirak will help me because my voice is terrible. So he will read those definitions. Killing members of the group, causing serious bodily or mental harm to members of the group, deliberately inflicting on the group conditions of life calculated to bring about its physical destruction in whole or in part, imposing measures intended to prevent births within the group, and forcibly transferring children of the group to another group. In 1998, the ICTR, International Crime Tribunal, Rwanda, set the important precedent that systematic rape is in fact a crime of genocide. The international, legal, and political community have, for some reasons, avoided using the term genocide when it comes to crimes committed in Kosovo in 1998-99, over 18 months, where 10,600 unarmed civilians were deliberately hunted down and murdered. They were murdered. I lost my line. Yeah. And around half of the Albanian population was deported and forcibly transferred out of Kosovo. My documentation presented in 2010, where you could find it on this Truth Commission webpage, clearly shows that genocide was committed. The asymmetric warfare launched by Yugoslavian army and the Serbs in Kosovo under the Milosevic regime from 98 to 99 resulted in these indictments and sentences. On 26 of February 2009, the following former police and military officials of the former Yugoslavia and Serbia were convicted by Trial Chamber 3 of the Tribunal for Crimes Against Humanity committed in Kosovo in 1999. Former Yugoslav Deputy Prime Minister Nikola Shajnovic, Yugoslav Army General Nebojša Pavković, and Serbian Police General Sreten Lukic were each sentenced to 22 years imprisonment for crimes against humanity and violation of the laws or customs of war. Yugoslav Army General Vladimir Lazarevic, the Chief of the General Staff, Dragoljub Ojdanic, were found guilty of aiding and abetting the commission of a number of charges
of deportation and forcibly transfer of the ethnic Albanian population of Kosovo, and each sentenced to 15 years imprisonment. The prosecution charged the five with crimes committed during a campaign of terror and violence directed against the ethnic Albanian population of Kosovo in early 1999. Each of the accused was alleged to have participated in a joint criminal enterprise, the purpose of which was to modify the ethnic balance in Kosovo to ensure continued control by the Serbian authorities. The plan was to be executed by criminal means, including deportations, murders, forcibly transfers, and persecution of Kosovo Albanians. Now we will have figure 5. It's a short video made by Bern, and it shows things that came up under the film The Unidentified, made by Bern's News. A former member of a jackal group is interviewed about this experience during the war in Kosovo. His testimony not only confirms the tragic, and here you will see. When we arrived, the signs of destruction were everywhere. It was a fresh crime scene. To su govoreći o fazi samounifikacije. Smatram se osjećao. Ja mislim do teknija se osjećao. Izuzetno grozno izgledalo to. Mi smo to tad zvali. Okay, yeah, I think it's out, and then we can. Technical problems, okay. To je znači cvijete, kuća, terena, šuma i tako. Kako bi bio projekat reakcije? Reakcija naređena, planirana. Kao poslije giovane, artiglierie man, strijer, arme drone man policija. Tu će kad će kombinirati tri tyrene. Arme tar policija na massivu slavu. Našli su samo sa shodom da pohapsi nas 10, da kažu to su oni sve uradili. Oni treba da sudu. I NM lici. Da li su oni nešto radili, to mi ne interesuje. A su NM lici nekada. Also, this short video shows that the sign of genocide, there are elements there that shows that genocide was taking place. When UNMIK took over control of Kosovo, they had no records of the population or archives that could facilitate the work of setting up lists of dead and missing. Most of the office inventory or technical equipment were gone. The new authorities and others in Kosovo who worked with dead and missing people were very dependent on the lists that were created by international organizations such as the Red Cross, the ICTY, and other NGOs, because 3 different languages were used: English, Albanian,
and Serbian. And many of the lists were to some extent deficient. Many who came and reported could not document who they were and whom they represented. Serb military and police and paramilitary forces who participated in the forced expulsion of more than half of the civilian Albanian population took by force all forms of personal ID and other documentation from the population that could prove they belonged in Kosovo. Before I started this project, it was in November 2006, regarding those 400 mass graves. I contacted the Director of Institute of History, Dr. Yusuf Bayraktari, that's the man, and Director of the Archives of Kosovo, Yusuf Osmani. And asked them what I should do with my plans of doing a book project for those 400 mass graves and those 10,600 people that were found in the mass graves. What should I do? I asked them. Because UN told me there was no use for me to do books and do investigations, because they had all information. And probably they should have done it, because this was 2006, 7 years after the war. But nothing was done about those 400 mass graves. So, and I knew that if I started to run around in Kosovo and ask for information, they will probably say to me, who are you? Who are you representing? Because this was a one-man project. So I asked Bayraktari and Osmani for a written recommendation for this project. And they were very kind and issued a recommendation. And you have it up here on the screen, and Lirak will read it for you. Recommendation for support of former coordinator of UNHCR project for Kosovo, Mr. Joseph Martinsen. We are honored to recommend to institutions and persons of goodwill to help in different ways the author of book Puset e vdekjes në Kosovë, Walls of Death in Kosovo. In realization of his second project, the history of about 400 mass graves in Kosovo, Mr. Joseph Martinsen, like in his first book, aims to treat in the scientific and documentary way the destiny of civilian victims, unprotected Albanians from military, police, and paramilitary Serbian forces of criminal Serb regime during the war in Kosovo. Therefore, expressing gratefulness for work and great contribution of this honored author for presentation and reveal of human destinies, we consider with great importance the assistance for implementing this project with multiple values. With this recommendation, I went around in Kosovo to all international organizations and told them I need information that they were handling. And they were very helpful, most of them. The International Red Cross was probably
the organization that supported me with most information concerning people who was missing and dead. But you have the list here, and Lina, read it up, because it's important. Data sources I used thanks to the recommendation issued by Dr. Yusuf Bayraktar Institute of History and Dr. Yusuf Osmani back in November 2006. International Committee, Red Cross, Pristina. International Crime Tribunal for Former Yugoslavia, The Hague. Office for Missing Persons Forensics, UNMIC, ULEX, Pristina. Humanitarian Law Center, Belgrade. Author Joseph Martinsen, research work in Kosovo. International Justice, Human Rights Watch. No Peace Without Justice, International Crisis Group, Reality Demands, Brussels. Organization for Security and Cooperation in Europe. Council for Defense of Human Rights and Freedoms, Pristina. I received no information or help from the government at that time. It was on me. They were running Kosovo. Hadn't it been for 3 families, I would probably have not been able to do this project. It took many years since I was alone. But there were 3 families that I will mention. And the first one was Morina family in Jakova. Then we had the Pakastica family in Pristina. And from 2010, we had Berisha family in Kosovo. Without their participation, I couldn't have come up with 2 books and a film. It wouldn't have been possible. Because I had also a lack of resources, funding for the project. So it went over quite a long time, 10 years almost. Yeah. We have figure 8 here. Already early spring in 1998, Kosovo Albanians were forced to leave their homes and villages due to heavy shelling against their houses and foot soldiers that came in after the shelling and forced the families out on the roads or to the forests on mountains and burned down their houses. The number of registered persons outside Kosovo started already from March 98. And there you see the numbers at every month of people that had to leave Kosovo because of the persecutions that took place. Numbers of refugees displaced from Kosovo from 23rd of March to 9th of June 1999. From March 23, 1999, things escalated dramatically when USA and Britain and NATO started the announced bombing of Rest Yugoslavia, including Serbia and Montenegro. Milosevic declared state of war the 23rd of March, so he could officially use his military system to govern also Kosovo. And the military took
official charge of all actions in Kosovo. I will not repeat the numbers, but out of the course of about 4 months, more than 800,000 were forced out of Kosovo. This is information I have from OSCE. You can imagine, during 4 months, more than 800,000 were leaving. It was chaos on the roads and the borders. And there was enormous pressure on the people to have them out of Kosovo. All these things I have in the books, and a lot of more. So if you go on the web page that I showed, you will find all this information. Mass graves found in Serbia with Albanian victims. It was not only 400 mass graves in Kosovo. There were also mass graves in Belgrade and Serbia. And when Milosevic knew that his time was over and he wanted to sort of cover up his actions, his killings, they took up from mass graves in Kosovo, loaded dead people on trucks and drove them over to Serbia and Belgrade. It's a long trip with dead bodies. And there was a lot of them. These places I have mentioned here is Batanica, Petrovo, Perucha, and Raska, which was the last one they discovered back in 2010, more or less at the same time I was presenting my project. And we can have the next picture, please. It's a little bit strange. In Batanica, they had long tunnels that was empty. They used to grow mushrooms there. Can you imagine? Mushrooms in long tunnels, 100 meters long. There they placed dead Albanians from Kosovo in those long tunnels to have them covered, and so no one knew what was in there. And they probably wanted to burn them or whatever. And here was Dr. Ashim Yasuali. He was there and registered those people. Take that. I have problems. Yeah. Picture 13, yeah. That was the Raska. And there were, I think, hundreds of dead bodies. I don't know exactly. But they were found 10th of May, 2010. Now I came to my last part. It is very strange how time has flown for me since 2010, when I presented my war crimes documentation. For everyone else, also time has clearly flown, except
for the raped women. The raped women during the war, especially for the first 423 raped women. If you can take my bag. I have an interesting case for you. This is a case that it's not solved yet, even it is from 99. You can open it. In order to put focus on this issue, I made a T-shirt so we can try and spread around in order to let people know what was going on back in 99. So you can read it in Albanian. If you take it like this, read it in Albanian for them, so they understand it. It's there. Yeah. Can you read it? Can you read it, please? Yes, I can read it. Riktheni dignitetin e premtuar dhe në qëndrimin e sigurt dhe të ardhmen më të mirë për 423 viktimat e para të regjistruara të dënuara gjatë luftës. Një vetmi dokumentim ndërkombëtar I krimeve të luftës 98-99 në Kosovë. Just after the war, and UNMIK came in and established their sort of rule in Kosovo. They was desperately looking for evidence of war crime committed, and asymmetric warfare was taking place. And there was said to be around 20,000 raped women, at least, they said. I don't know, but I know a little bit of it. So, UNMIK, they asked all those raped women through NGO organization and asked if they could sign a document that was their story, how the rape was committed. And they had to sign the document because it should be public later on. UNMIK wanted to use these documents as evidence in the court later on. EU or UN, you name it. But it was important document for them to have. But when they asked most of those women, the women said, if I sign that document, my life in Kosovo is over. I have to leave if I sign it. But there were 423 that, in a way, didn't have any choice. They had families, children, no money, you name it. There could be a lot of reasons for them to sign. So they signed under the condition that UNMIK and the local government should help them when they came home to their local communities. Because they know when we come home, there will be problems for them. And UNMIK, they agreed. You will have help from us if you sign. So those 423, they signed the document. And do you know what's happened? Nothing. UNMIK suddenly forgot that they had promised these 423 men. They made a contract, official contract, but they didn't follow up. That is the story
that is not solved yet for Kosovo. Even if it was UNMIK that started it, Kosovo today have a responsibility for those women. Even after 20 years. For many years, I have written to the government and ministers, taken up this issue, but they never answer. They didn't bother to answer. Can you imagine? Okay. So, I have a picture here, and you can read. 3 books were written since 2003 by local female writers, and I wonder how many politicians have read these books. Historitë me re, 98-99, of Sanie Gashi, Rëfimet rënditëse 2003, Luljeta Selimi, Pa Apology by F. Ramosai, printed by Dugagini. And now I have my second digression at the end. In religion, prophecy is a message that has been communicated to a person by a supernatural entity. Here the other night, I got a prophecy like this. There will rest a curse upon Kosovo until the 423 female war victims have got their rightful excuse and compensation. Thank you for listening. Falenderojmë Zotin Martinsen për këto fakte të mbledhura nga vetë ai dhe të prezantuara para nesh, po gjithashtu gjejmë rastin që ta falenderojmë edhe për punën e bërë gjatë gjithë këtyre viteve. Tani ju ftojmë në një kafe të përbashkët për 15 minuta, pastaj do të rikthehemi për të vazhduar.